e mbyllur brënda. Shumë kohë më parë na ishte një mbretëri që ndodhej shumë larg pranë tokës së zanave. Në këtë ditë mbreti dhe mbretëresha ishin të lumtur, sepse ata ishin bekuar me një vajzë të vogël shumë të bukur. Tore sa që të gjithë zanat e tokës së zanave ishin të ftuara në ceremoninë e pagëzimit të foshnjës, që ato t'i dhuronin asaj bekimet më të mira. Oh, me zi pres që të mbërrin të gjitha zanat. Çfarë bekimesh do t'i bëjnë fëmijës tim të bukur? Ndoshta pasuri të përjetshme, ose një ilaç i bukurisë të përsosur. Ose edhe ndoshta disa fuqi magjike. Prindërit krenar organizuan një ceremoni madhështore. Princesha u quajt Princesh Diana. Të gjithë zanat e fluturat e mbushën fëmijën me dhuratat e tyre. E fundit nga të gjitha ishte kumbara e zanave. Mbretëresha e tokës së zanave. Ajo e puthi fëmijën dhe i përshpëriti në vesh bekimin e saj të një zemre të patrembur. Të gjithë panë vetëm puthjen, ndërsa askush nuk e dëgjoi bekimin. Mbretëresha i përshpëriti në nëzë, shoqëruese së saj. Oh, vetëm një puthje. Unë nuk mund të shoh asgjë të çmuar te kjo. Jo shumë si dhurat. Dhe kjo nga vetë zana kumbar. Kumbara e zana dhe i dëgjoi të gjitha. Titi fyrin e mbretëreshës dhe gresit dhe vendosi se ishte koha për t'i dhënë një mësim asaj, që mendonte më shumë për dhuratat se sa për të respektuar mysafir. Meqense njerëzit nuk e kanë kuptuar dhuratën time të parë, unë po ju dhuroj një tjetër. Ti do të martohesh me princin me zemrën pa dritë. Mbreti dhe mbretëresha ishin të ngurtësuar dhe të pushtuar nga paniku, sepse ata menduan se princi i një zemre pa dritë nënkuptonte një princ që nuk kishte brenda tij dritë, dashuri, dritë mirësie ose dritë gëzimi. Ata mendonin se princi i një zemre pa dritë ishte një person i keq. Vajza jo nuk mund të martohet me princin i një zemre pa dritë, asnjëherë. Çfarë mund të bëjmë ne kundër mallkimit të zanave? Unë jam një mbret dhe vajza ime do të mbrohet, në rregull. Kështu mbreti ndërtoi një kopsht të madh të bukur. Kopshti ishte plot me perime dhe frutat më të ëmbla dhe plot me lule aromatike. Në mes të kopshtit ai ndërtoi një kull dhe rrethoi kopshtin me një mur aq të lartë saqë vetëm dielli mund të arrinte të futej fshehurazi me rrezet e tij. Kopshti ishte i mbyllur me tre porta gjigande dhe qindra kalorës ruanin portat ditë e natë. Dhe kjo kull është vendi ku urrit princesha. Ajo dëshironte të linte kopshtin dhe të dilte në botën përtej murit të lartë. Ajo ishte e trishtuar dhe nuk ndjente pothuajse asnjë dritë gëzimi në zemrën e saj. Ajo lexonte përralla dhe humbiste në tregimet e vendeve të largëta. Por historia që i pëlqente më shumë ishte ajo e Rapanzelit, e cila ishte e mbyllur në një kull, njësoj si ajo. Sa herë ta kemi thënë që nuk mund të largohesh nga kjo kull? Sa herë? Ti je mallkuar. E gjora Diana. Ti je mallkuar. Nën, nga e dim ne që ishte një mallkim. Ju e dini që zanat shpesh flasin me gjegjëza, prandaj nuk mund të jemi të sigurt se princi i një zemre pa dritë është një person i keq. Çfarë do të thuash me këtë, ti Diana? Nuk e di, por refuzoj të supozoj se diçka është e keqe, vetëm sepse nuk e kuptoni. Dhe baba, pse duhet të qëndroje mbyllur kështu? Vetëm sepse një princ ka një lloj zemre të pazakont? E po kaq mjafton, Diana. A nuk mund t'i vendosni siç duhet edhe gotat në tavolinë? Më falni. Më madhëria juaj. Nuk ta pranoj fare faljen. Baba, nuk ishte faji ti. Ti e kishe fajin. Si guxon ti? Ti isha ai që e derdhi çaj. Diana, nuk mund ta ofendosh babain tënd në këtë mënyrë. Më vjen keq, nën. Nuk kisha ndërmend të ofendoj aty, baba. Unë thjesht po them të vërtetën. Si mbret, ju duhet të jeni shembulli i drejtësisë në vendin ton. Si mund të fajsoni të tjerët për gabimin tuaj? Oh,
Diana! Ju kërkoj falje në emër të babait tim. Ju lutem kuptojeni. Ai është i shqetësuar për sigurinë time. Jo, madhëria juaj. Ju lutem mos më kërkoni falje mua. Ju jeni kaq të sjellshme. Shumë faleminderit. Jo shumë larg kësaj mbretërie, po kaloronte një princ që ishte nisur për të parë botën. Teksa po udhëtonte në përpyll, pa një plak duke gulçuar në një pemë. Ai nuk duke i mirë. Çfarë ju ndodhi, zotri? Do të arrinë do njëherë në shtëpinë time në majtë ati mali, sepse nëzitësia e tjelit më ka marrë të gjithë forcën për të ngjitur. Do të të marrë unë në kalin tim. Oh, jo, mali është shumë i pjerët. Kali juaj nuk do tjetë në gjëndje të ngjisë. Atëherë do të të mbaj në shpinë dhe do të të qoj deri në shtëpinë tënde. Dhe pikërisht këtë vëri princi. Oh, princ, ju jeni vërtet njëri shumë i sjellshëm. Në shenjë mirë njojeje, me lejoni t'ju tregoj një sekret. Unë mund të shoh rreziqe të mëdha në ditët tuaja të ardhshme, por në të njëjtën kohë, një princeshë me zemër të patrembur do t'ju shpëtoj. Ajo është e sjellshme dhe e guximshme dhe do t'jetë shoqëruesja juaj e vërtet. Plaku i tha princit se ku duhet të shkonte për të gjetur princeshën, dhe gjithashtu i tha se zemra e patrëmbur e princeshës do ta lidh me të. Pra, princi udhëtoi për ditë të tëra. Në pallatin e princeshës, një natë, ajo pati një vizitor të çuditshëm. Përshëndetje, princesha ime. Ti? Ti je zana ime kumbar. Oh! Ti më njohe. Kam dëgjuar kaq shumë për ty. Keni dëgjuar për mua? Apo për të ashtëquajturin mallkimin tim? Nuk je zemëruar me mua? E pse duhet të zemërohem me ty? Unë besoj se asgjë në vetvete nuk është as mallkim dhe as bekim. Dhe se u përkasin atyre që i bëjnë. Është koha që ju të përqafoni fatin tuaj. Për këtë, ju duhet që të largoheni nga pallati. Uroj. Unë jam zana jote kumbar. Më thërrit kur diçka të shkoj keq. Në rregull? Dhe mereni këtë, pak magji për sonte. Do t'ju duhet. Magjia, mos haroni. Magjia ndihmon vetëm ata që kanë zemër që din ta përdorin drejt. Atë natë, Diana doli në kopësht për një shëtitje duke mbajtur gurët magjik. Pa pritur, një mjegull e çuditshme rambi pallat. Çfarë po ndodh në botë? Pa pritur, një dritë e çuditshme u shfaq përpara Dianës, duke i bërë shenjë që ta ndiqte. Eja, eja Diana, ndiqni dritën, ecë drejt fatit tënd. Diana e ndoqi atë dritë. Dhe për mrekulli, të tre portat e kopshtit u hapën për të. Ha? Diana kuptoi se ishte e padukshme për të gjithë ushtarët që ruanin portat. Kumbara e zanave dëshiron shumë që unë të dalë nga pallati. Përqafoni fatin tuaj. Diana vazhdoi të ndiqte dritën përmes mjegullës, pikërisht jashtë pallatit. Portat u mbyllën pas saj dhe ajo ndoqi dritën drejt pyllit. Dhe ndërsa ajo që ndronte në pyll, drita u zhduk drejt hënës. Princesha e habitur ishte jashtë pallatit për herë të parë në jetën e saj dhe që ndronte e magjepsu. Kjo është ndjesia që ndjen. Është kaq e bukur. Diana qëndroi gjatë dhe e lumtur në mes të pyllit, duke admiruar dritën e hënës, duke marrë tingujt dhe aromat e natës. Papritur, ajo dëgjoi një zë të çuditshëm. U ngjit shpejt në një pemë për të parë. Dhe pa një tufë njerëzish që po përpiqeshin të kapnin një tigër. Ata kishin shigjeta në harqet e tyre gati për të gjuajt. Tigri i gjorë po përpiqet të shpëtonte. Dhe Befas u gjend pranë një lumi.
Edhe princi që po flinte aty pranë dëgjoi ulërimat e krijesës dhe u nis në drejtim të zërave. Ndaloni, mos gjuani. Lëreni krijesën e gjorë. Na e hap rrugën tani. Tigri ka sulmuar kafshët tona. Atëherë ndërtoni një gardh rreth tokave tuaja. Lëreni krijesën të shkojë. Lëreni atë harg dhe shigjet tani. Ajo është princesha juaj. Mos guxoni ta sulmoni atë. Vërdet? Po ti nga e di se kush jam unë? Më thanë se një princesh me zemër të patrembur jeton në këtë mbretëri. Dhe kush je ti? Unë jam Edvini, princi i Grenlandës. Një mbretëri për te maleve. Kur në jetën time nuk kam parë kaq vetmohim dhe kaq trimëri, zonja ime. Dhe çfarë ju ka sjell këtu, princi Edvin? Doja të thoja në përbot për një vit dhe të ndihmoja kudo që të ishte në nevojë. Ti sa po më ndihmove, faleminderit. Ju lutem, a do të më shoqëroni në udhtimin tim? Do të doja shumë. Duke ecur, princi dhe princesha nuk e kuptuan se kur hyn në pyllin e tmerrshëm që i përkiste magjistarit me tre dragonj. Magjistarit i pëlqente të lëndonte njerëzit dhe të provonte magjinë e tij mbi ta vetëm për argëtim. Ai pa princin dhe princeshën në topin e kristalt dhe u transformua në një plak. Mos ecni në këtë pyll, sepse ai përket magjistarit me tre dragonj që kanë magjinë të fuqishme dhe të errët. Oh, pse nuk e kalon natën në shtëpinë time të vogël? Ju mund të niseni në mëngjes. Sepse a je humbet fuqi në agi. Dhe kështu, magjistari që ishte xhelos për çdo njeri të lumtur, mashtroi princin dhe princeshën dhe i çoi në shtëpinë e tij. Atje, kur pan artefaktet e rrezikshme të shtëpisë së tij të tmerrshme, zemra e princit u mbush me tmerr për një moment. Dhe kjo ishte pikërisht ajo që kishte pritur magjistari, sepse kishte nevojë për frikë për të kryer magjinë e tij të tmerrshme. Ky qen ka vendi i tmerrshëm, Diana. Shqetësuese po, por nuk më duket e tmerrshme. Magjistari thjesht duket se ka shije të çuditshme. Magjistari bëri një magji për të dy, por siç pritej, magjia kapi vetëm zemrën e friksuar të princit. Meqense Diana nuk kishte frikë, magjia nuk mund ta prekte atë. Për shkak të magjisë, princi u kthye në një gurë. Diana qëndroi e tronditur. Duke parë që magjia nuk e kishte prekur atë, magjistari u trondit edhe më shumë. Si ka mundësi nuk të preku magjia, princesh? Në 1000 vjet të jetës sime, askush nuk kam betur i paprekur nga magjitë e mia. Papritur, e gjithë shtëpia e magjistarit filloi të shkërmoqet. Princesha u dëshpërua kur e pa princin e saj sigur. Por princeshës të patrëmbur ju kujtuan gurët e zinj që i kishte dhënë kumbara e zanave. Ajo mori një dhe preku me të trupin e gurë të princit. Dhe nga dalë, guri filloi të shkrihej dhe ai erdhi në jetë. Pikërisht atëherë, shpërtheu rrezja e parë e argimit dhe ajo pa qindra gura ty pranë. Dhe kuptoi se të gjithë ata ishin njerëz që magjistari i kishte kthyer në gurë. Tani më kam mbetur vetëm një gurë dhe janë qindra njerëz për t'u shpëtuar. Më ndihmo Zana Kumbar. Çfarë duhet të bëj? Prekeni sferën me gurin e zi. Por para kësaj, princ, merre magjistarin dhe vendose para sferës së kristal dhe lidheni atë me dragojnë e tretë. Princi dhe princesha bën si që thanë. Në momentin që Diana preku gurin e kristal, një rjedh uj doli nga topi, duke përmbytur të gjithë dhomën. Dhe ndërsa uj preku statuja të ndryshme, njerëzit filluan të kthehen në jetë. Dhe ndërsa gjithë një e më shumë njerëzit u kthyen në jetë, magjistari filloi të bëhej gur. Dhe kështu ai do të mbetej përgjithmonë. Faleminderit të dashur princ dhe princesh. Ti na shpëtove jetën. Princesha Diana dhe princi u kthyen në pallatin e Dianës. Unë dua të martohem me vajzën tuaj, princeshën Diana Larci. Por a jeni në dieni që vajza ime është e mallkuar që të martohet me princin e zemrës pa dritë? Më falni si that? Ju lutem, a mund ta përsërisni edhe një herë emrin?
princi i zemrës pa drit, vajza ime. Lartësia juaj. Unë jam princi i zemrës pa drit. Qfar? Qfar? E po, njerëzit e mi mendojnë për mua si një princ të sjellshëm, që unë sjell dritën e gëzimit, shpresës dhe dashurisë për ata që e kanë humbur atë. Ata thonë se u sjell dritë zemrave pa drit. Prandaj më quajnë princi i zemrës pa drit. Kjo është ajo që më kanë dhuruar disa vite më parë. E mbyllur në këtë kull, kam humbur dritën e shpresës dhe të lumturisë në zemrën time. Dhe kumbara ime zanë më solli tek ti. Ju thash nën dhe baba. Nuk mund të supozonim se ky ishte një mallkim. Mund të kishte qenë një mallkim. Diana, po të mos kishe qenë e sjellshme me tigrin, apo e patrëmbur para magjistarit. Më vjen shumë keq që ju ofendova ditën e ceremonisë. Unë u tregova e dobët. Sigurisht që kumbara e zanave e fali mbretëreshën. Princi i zemrës së padrit dhe princesh Diana u martuan dhe jetuan të lumtur për gjithmonë. Dhe kështu është. Nëse kemi një zemër fisnike që kërkon vetëm të jemi të drejtë dhe të ndihmojmë të tjerët, dhe nëse jemi të patrembur, ne mund ta kthejmë çdo situatë të keqe në një bekim.